kurdo që merr raketën në dorë, konsiderohet I pa konkurrencë. Epitetin e favoritit, Rrezart Cungu nga Ulqini, e ka edhe në edicionin e 20 të turneut të tenisit në Kosovë. Megjithse preferencën për të nuk e fshehën as në Prishtinë, 22 vjeçari nuk e sheh veten fitues absolut. Dhe, po shpresoj, por edhe do shofim, sepse topi është I rëmbullak dhe në tenis nuk dje gjithmonë. Baza e gjithë këtyre lavdatave rrjedh nga suksesi I tij në ekipin e kolegjit ku studion në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Madje fitorët që I arritën atje I siguruan edhe ftesën për të shkuar në shtëpinë e bardh nga vet presidenti Donald Trump. Kemi ndajt me presidentin pra rrjedh 15 minuta sepse nuk ka pasur as kohë më tepër dhe kemi bisetuar më shumë për suksesin tonë të cilën kemi arritur dhe ai pra na ka urur të gjithë të mirë dhe na ka shpresuar që të shihim edhe vetëm tjetër nëse do kemi edhe një rezultat të tillë. Në turneun që nisi të dielën, pjesëmarrësit e suksesshëm nuk do të dalin pa shpërblime. Shpërblimi por 700 euro, shpërblimi I dytë 350 euro, I tretë I katërt I është ka 100 euro. Megjithëse mbledhen garues edhe nga treva tjera shqiptare, këtu ka kohë që po përballen me mungesa të fushave që do t'ju takonin atyre, gjë për të cilën domi bëri një krahasim. Mos më pas shtëpi, duhesh me lip me qira, se mandej që ata I pranari piktuit, duhesh me dalin banes tjetër edhe përfundon në rrugë. Turneu Diellit Tap Open, që do të mbahet pa publik, do të zgjasë deri më 24 shtator, ndërka që finalja do të transmetohet ekskluzivisht në Art Motion.